Bashkia e Himarës ka përgatitur plan e ri rregulluesi, i cili ka nisur të diskutohet me banorët e zonës. Pas një periudhe 2 muajore diskutimi dhe tërheqje opinionesh, plani do të shkojë për miratim në Këshillin e Rregullimit të Territorit të Republikës. Dokumenti i ri parashikon zhvillimin e kësaj zone të njohur turistike në Shqipëri për 20 vitet e ardhshme. Drejtori i urbanistikës në Bashkinë e Himarës, Genti Sadobërda, thot për Zërin e Amerikës se plani i ri urban parashikon zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm. Jemi në momentin që plani i rregullues i Himarës është duke u publikuar për popullsinë vendase. Dhe është një moment i cili më vonë reflektohet në fazën përfundimtare të tij. Aktualisht bëhet publikimi, shpjegohet çdo gjë në detaje dhe njëkohësisht rregullat dhe hartat të cilat do zhvillojnë vendin, zonën e Himarës, domethënë duke filluar që nga Palasa deri në Qiparo. Plani parashikon edhe zhvillimin e zonave malore të pashfrytzuara, thot Matej Zoti Sadobërda, duke sjellë në vëmendje projekte për infrastrukturën rrugore që lidh disa nga zonat malore me qytetin bregdetare. Drejtori i urbanistikës në Bashkinë e Himarës thotë se një problem vetët frenimi i ndërtimeve pa kriter. Në momentet të tranzicionit, sidomos zgjedhore, thot Zoti Sadobërda, kanë shpërthyer problematika të këtij lloji më parë. Bashkia është në proces bllokimi për këto raste, thot zyrtari i urbanistikës. Jemi në proces bllokimi dhe pezullimesh dhe gjobitjesh në për të tilla raste. I kemi ftuar të gjithë njerëzit që duan të zhvillohen, të ndërtojnë, të afrohen pranë bashkisë së Himarës për të marrë udhëzimet e duhura, të cilat do t'i drejtojnë ata në marrjen e lejeve të zhvillimit. Zoti Sadobërda vlerëson se frenimi i ndërtimeve pa kriter është mjaft i rëndësishëm për të shpëtuar këtë zonë nga përsëritja e dukurive betonizuese të bregdetit. Është e rëndësishme ky lloj frenimi i ndërtimeve, sepse në momentin që ne kemi plan të ri rregullues në prag të miratimit dhe në qoftë se dëmtimi do vazhdoj me këtë intensitet, brenda një viti mund të kemi një zonë i marë të degraduar si në rastin e Durrësit ose të zonës së Golemit dhe deri në pjesën e Vlorës. Himara, por edhe zonat fqinje kanë njohur 2-3 vitet e fundit një prurje të rritur turistike falë dhe përmirësimit të infrastrukturës rrugore që lidh Vlorën me Sarandën, por problemet e prehta me çështjet e pronësisë vazhdojnë të shkaktojnë bllokim të investimeve, sidomos të huaja, në sektorin turistik në këtë zonë, që njihet ndryshe edhe si Riviera e Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës nga Himara, Raymond Kolla.